kësaj grurit është një krizë botërore, ka përcehet nga burime alternative. Patjetër, pse bën rama këtë gjë? Pse i kam ngulur Ballkanit hapur? Pse bën rama këtë? Kjo është pyetje 64.000 dollarë, që thuhet. Asnjë interes për Shqipërinë, në kuptimin strukturor asnjë interes, sepse tregu i lirë dizavantazhon industrinë dhe bujqësinë shqiptare që është e para më pak e zhvilluar e dyta më pak e subvencionuar dhe krahasimi që bëjmë vazhdimisht midis Ballkanit të Vučićit dhe Tiranës, Ballkan hapu të Vučićit dhe Tiranës dhe tregut përbashkët rajonal procesi Berlinit është që e para ky i fundit shoqërohet me fonde investimi infrastrukturore për cilat Tirana thotë që janë të vonuara, por nga ana tjetër nuk shpjegon pse nuk ka projekte ose projekte me cilësi për të vjelur financime. Dhe e dyta, edhe kur ky është raporti zakonshëm i bashkimit, edhe bashkimit evropian, edhe kur hapen ekonomitë përmes reduktimit dhe zerimit tarifave doganore, lihet një periudhë e caktuar dhe ka fonde mbështetëse në mënyrë që një ekonomi sektor ekonomik më pak i dizavantazhuar të ketë mundësi të marrë veten që mos shuhet nga konkurenca e menjëhershme. Kto bashkimi evropian mund të ketë probleme dhe dizavantazhe, po në këto gjëra shkëlqen. Dhe ne në vend marrim atë që jep më të mirën për vendin ton, përfundojmë në një iniciativë. Dhe çfarë rreziku ka? Çfarë rreziku ka? U vazhdo të këngul. Pse duhet i psikolog? Pse duhet i psikolog që të merret me Edi Ramën? Rreziku, thoni duhet psikolog. Mund të jetë kokforsi, mund të jetë një ego, mund të jetë diçka më e thellë, diçka më e rrezikshme. Ajta gjejmë. Por ne operojmë me fakte empirike që ne i disponojmë. Dhe edhe në kuptimin e sigurisë dhe geopolitikës shohim një rrezik, edhe në kuptimin e zhvillimit ekonomik shohim një dizavantazh. Kjo është e qartë tashmë.